Në një nga mjediset e Senatit Amerikan, u zhvillua sot një forum mbi kërcënimin terrorist dhe rrezikun e sulmeve kibernetike. Në forum morën pjesë anëtarë të parlamenteve të disa vendeve evropiane, duke përfshirë Shqipërinë, Kosovën, Austrinë, Bullgarinë, Maqedoninë, Kroacinë dhe Gjermaninë. Ne po lidhemi tani me kolegen Rudina Dervishi, e cila ndodhet në ndërtesën e Senatit. Rudina, ky takim bëhet në një kohë kur këtu në Shtetet e Bashkuara është hapur një debat i madh pas urdhrit të presidentit Trump për të ndaluar qytetarët e disa vendeve me shumicë muslimane për të hyrë në Shtetet e Bashkuara si mas sigurie për të parandaluar sulme si ato që janë parë në Evropë. Po, Ilir, forumet të tilla kanë pikërisht këtë synim të bashkërëndojnë punën e vendeve, apo të shkëmbejnë idet dhe përvojën pikërisht për të parandaluar sulmet mundshme nga shteti islamik, por edhe për të ulur rrezikun në vendet evropiane tani që po shikohet një kthim i luftëtarve që kanë marrë pjesë në luftën në Irak dhe Siri. Ky forum sot i lirë mblodhi antar të parlamenteve të disa vendeve të Ballkanit dhe të Evropës, të cilët shkëmbyen shqetësimet e tyre për situatën e sigurisë dhe kërcënimin e sulmeve terroriste, sidomos pas krizës refugjatëve në Evropë që ka lejuar hyrjen pa kontroll të një numri të madh njerëzish nga vendet e lindjes së mesme. Takimi ishte një nisme senatorit republikan nga Oklahoma, Jim Inhofe, dhe ish ministri shqiptar të mbrojtjes zotit Fatmir Medio. Në takim foli dhe ish kryeministri i Shqipërisë Pandeli Majko, i cili shpjegoi situatën e sigurisë në vend dhe nevojën për një ndërgjegjësim më të madh mbi kërcënimin terrorist. Takimi duhet të themi se ishte me dyert të mbyllura, por megjithatë kamerat e zërit të Amerikës u lejuan vetëm për pak kohë, në mënyrë që pjesëmarrësit të ishin sa më të hapur në shprejen e mendimeve të tyre. Por ne kemi këtu tani të ftuar për një bised, ish ministrin e mbrojtjes, zotin Fatmir Mediu. Zotin Mediu, mirë se erdhët në Ditar. Mirë se gjeta. Pra, sa real është kërcënimi i sulmeve terroriste për një vend si Shqipëria? Unë mendoj që asnjë vend në botë sot nuk është imunizuar nga sulmet terroriste apo probleme të tjera që kanë të bëjnë me kërcënimet e sigurisë, përfshi edhe këtu një çështje tjetër që ushtrua, siç është cyber threat. Dhe në këtë këndvështrim mendoj që është e rëndësishme që aktorët politik të çdo vendi ta vlerësojnë atë maksimalisht dhe të gjejnë mënyrat e koordinimit për të bashkërënduar veprimet. Një nga shqetësimet që ka sot Ballkani është masa e madhe e njerëzve ose atyre që quhen foreign fighters, të cilët kanë luftuar në Siri, por edhe një kthim i tyre dhe për më tepër një mendoj strategji ISIS tashmë jo për të rekrutuar më shumë sesa për të krijuar vatra të tilla të cilat mund strukturohen dhe të godasin sigurinë në vendin tonë, por jo vetëm në vendin tonë, pjesëve të tjera të Ballkanit edhe të Evropës edhe të Shtetet Bashkuara të Amerikës. Çfarë masash ka marrë qeveria shqiptare pikërisht për rrezikun që kanë ose tani nga kthimi i luftëtarëve që kanë marrë pjesë në luftrat në Irak dhe Siri? Kuvendi i Shqipërisë mori disa nisma ligjore për sa i përket rekrutimit, domthonë për konsiderimin e tyre si vepër penale. Mendoj që ka nevojë për një diskutim më të gjerë të gjithë aktorëve për këtë çështje, sepse nuk është çështje vetëm e qeverisë, mendoj se gjithë klasa politike shqiptare dhe aktorëve të tjerë, sidomos atyre që merren me edukimin apo me pjesën fetare, është shumë e rëndësishme për të parë se si mund të risocializohet kjo pjesë, se atyre që kanë vajtur domthonë duke qenë viktimat kësaj lufte, por edhe njëkohësisht për të parë se si mund të kontrollojmë të gjitha ato rikthim të njerëzve të cilët vinë me qëllime të tjera terroriste, duke ardhur edhe në mënyrë më të organizuar edhe me një qendrim shumë të ashpër sa kur u nisëm për Siri. Pa dyshim që ka strukturat shtetë duke filluar nga ato të inteligencës dhe ato të sigurisë të cilat merren me këtë çështje, por besoj ka nevojë për një strategji më të koordinuar të Shqipërisë, edhe në këndvështrimin global, por edhe sidomos këndvështrimin rajonal, sepse flasim për një siguri që cënon pikpamjen rajonale, organizuar në pikpamjen terroriste nga ana rajonale, dhe patjetër që si vend kemi nevojë për shkëmbim inteligjence, po dhe koordinim të veprimeve tona konkrete. Ju keni qenë këto ditë këtu në Shtetet e Bashkuara, pikërisht në Washington, ku jam e sigurt që keni parë protestat e shumë amerikanëve kundër urdhrit ekzekutiv të presidentit Trump për të ndaluar hyrjen në Shtetet e Bashkuara të imigrantëve dhe të refugjatëve nga 7 vende kryesisht muslimane. Cili është mendimi juaj?
Patë, që të vish nga i vend si Shqipëria që për 25 vjet e ka pasur të pamundur që do në televizi në pjesë të tjera të botës dhe Amerikën e ka pasë ëndër, dhe pas një procesit të vështirë të liberalizimit vizave, natyrisht që ndjej një sens keqare. Por në qofse si qytetar shqiptar ndjej këtë sens, pa dyshim që duhet kuptoj që dhe presidenti i Shtetit Bashkuarat Amerikës interesin primar ka sigurinë e Amerikës dhe mbrojtjen e jetës qytetarëve amerikanë. Ajo që është e rëndësishme është që do të thonë një proces vettingu në këto kohrat sot me është i domosdoshëm, kjo është ngritur prej kohësh, një sistem i cili do duhet patjetër filtrojë të gjithë ata njerëz që duan të lëvizin dhe njëkohësisht të shmang ata të cilët kanë qëllime të këqija, qëllime terroriste. Të ndalemi pak te politika në Shqipëri, jeni vetëm 5 muaj larg zgjedhjeve, ndërkohë që vetëm tani po shikojmë një intensifikim të retorikës për reformën e zgjedhjeve në Shqipëri. Si vendoni, a do të zgjidhet reforma, a do të po i them që nuk është tani sepse ka kohë që kemi bërë këtë debat. Tani po intensifikohet. Intensifikohet sepse po vinë zgjedhjet, por është për herë të parë. Mbas 16 vjetësh që Shqipëria nuk kryen reformë zgjedhore. Dhe kjo për mendimin tim në mënyrë qëllimshme nga ana e mazhorancës për ta prur reformën limitet e fundit për të bërë ndryshime minimale jo thelbësore që garantojnë votën e qytetarëve. Në muajin maj, Partia Demokratike dhe një pjesë opozitës ka paraqitur rekomandime të veta që si për numërimin elektronik dhe për element tjerë të rëndësishëm. Partia Republikane në fund shtatorit po ashtu ka paraqitur propozimet e saj, ka paraqitur LSI-a, një grup partish politike dhe disa propozime të fundit të Partisë Socialiste. Çfarë ka penguar këtë komision që të mlidhet veproj? Thjesht vetëm mungesa e vullnetit politik nga ana e mazhorancës. Bindja ime është që mazhoranca vazhdon në rrugën e saj të ides për të kontrolluar zgjedhjet jo nëpërmjet do një procesi fair ku qytetarët janë të lirë të votojnë, por në lidhje të ngushta me krimin, me trafikun e drogës edhe manipulimin e zgjedhjeve të provuara jo thjesht nga nesër opozit, por sidomos nga ndërkombëtarët në zgjedhjet e 2015. Po ju përmendët problemin e drogës, një problem shumë i mpret për Shqipërinë, që është edhe pjesë e luftës kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit, duket se vendi po dështon në këtë luftë. Si mund të zgjidhet ky problem, zoti Mediu, që ka ekzistuar, duhet themi, si në qeverinë e mëpashme dhe në qeverinë e sotme? A është kapur politika nga krimi? Atëre, ajo çka unë duhet të them është që padyshim që fenomeni i trafikut drogës nuk është një fenomen i ri, por për masat që ka marrë gjatë kësaj qeverie, vullneti kësaj qeverie ose qëndrimi kësaj qeverie për të mos e luftuar trafikun e drogës, biles për ta stimuluar atë, sidomos kultivimin e marijuanës në gjithë territorin e Shqipërisë, nëse kishim raste të shkëputura në Lazarat, tashmë ka qenë gjithë territori i Shqipërisë dhe të ardhurat nga trafiku i drogës janë me miliarda dollar dhe padyshim që interesin e kanë don për të reinvestuar, don interesin e tyre për të futur dhe për të lidhur me politikën. Mendoj që observacionet e ndryshme edhe nga shtypi ndërkombëtar për lidhje të segmenteve të shtetit me trafikun e drogës përbën një kërcënim real për të ardhmen e demokracisë shqiptare, jo vetëm procesin zgjedhor, por në tërë procesin tonë të ndërsimit bashkimin evropian dhe sidomos të funksionimit të një shteti normal i cili ka synim kryesor sigurinë e jetës qytetarëve dhe sidomos luftën kundër trafiqeve ilegale. Një pyetje e fundit, ju do jeni këtu në mëngjesin e lutjeve të enjtën, çfarë prisni nga ky mëngjes? Un kam një kohë gjatë bashkë me grup kolegësh të majtë dhe djathtë, do të thonë kemi një marrëdhënie domun prej vitesh, kemi ndërtuar një marrëdhënie qëndrueshme edhe me senatorët dhe kongresmenë përfaqësues të administratës. Pa dyshim është një moment shkëmbim, është normale marrëdhënies, do të thënë të njohës problematikës dhe një moment ku është si presidenti i Amerikës dhe autoritetet më të larta, ku besoj interesi primar është ndërtimi i komunikimit, i koordinimit të marrëdhënieve si nivel rajonal dhe nivel global. Mendoj që është një nga aktivitetet më të jashtëzakonshme të paktën në historinë time 26 vjeçare si politikan. Shumë njerëz e marrin këtë vështrimi religjioz, nuk është as pak i tillë, po i them janë 176 shtete nga backgrounde fetare nga më të ndryshme, do të thënë nga gjithë globi, ku interesi primar është të shikojmë se si mund të funksionojmë për të shërbyer më të mirës. Zoti Mediu, ju falenderoj për intervistën. Faleminderit juve.